Ajo farë gjeni po ndikojke që ti me i pos shok ata që janë kundra Serbisë e Jugosllavisë. Edhe shoqninë që e kum kriju atje, e kum kriju te ata që nuk e kanë dosht Marshall Titën. Një prej tyne ka qenë Avdi Xhemojli, vllau i tij i burgosun politik prej vitit 1978. Edhe ajo ka qenë një frymëzim i jashtëzakonshëm që na nuk jemi përzi me ata që kanë qenë djem të këtyne funksionorëve politik e kështu me radhë. Në Ferizaj, Ferizaj është qytet që vërtet i pret mirë njerëz. Njerëz që shkojnë në Ferizaj janë fort të mirë pritur. Po. Edhe aktiviteti jem politik, do më prej në 81-shën që kam qenë pjesëmarrës i demonstratave, në 89-ën, pastaj kom punu pas përfundimit fakultetit, kom punu 6 vjetë në arsim, edhe të ju falenderu tani edhe familjes, vllaznive, nonës dhe gruës, e kom morë bekimin e tyne që unë e mu nalë definitivisht në radhët të UÇK-së. Mos me bo lëvizje, mos ato, po me qëndru në. Mos me rreziku me ra në qytet të Ferizajt, sepse veç ishte i rrezikuar.